Ndërhyrja ushtarake e Rusisë në Ukrainë ka shqetësuar vendet anëtare të NATO-s për stabilitetin dhe paqen, dhe një vëmendje të shtuar ka marrë edhe Kosova. Shqipëria ka nisur në Kosovë 30 efektiv komando nga forcat armatosura për të bashkuar misionet të ndërkombëtar të NATO-s, të koduar KFOR 1 në qytetin e Pejës. Për herë të parë çojmë këtë mision, misioni KFOR 1, një kontingjent special, të veçantë. Puna juaj atje do doja ta shikoni çdo ditë si një kontribut për paqen edhe sigurinë globale, sepse në 48 orët e fundit jemi në një normalitet të ri. Shefi i Shtabit të Përgjithshëm të Forcave të Armatosura në fjalën e tij ka shprehur shqetësimin për influencën e veprimeve ruse në rajonin tonë. Siguria globale është më shumë se kur ndonjëherë kërcënuar dhe e rrezikuar. Rajoni dhe vendi ynë nuk janë imun ndaj këtyre veprimeve të Rusisë. Fqinji veriori i Kosovës, Serbia ende nuk ka mbajtur një qëndrim të prerë ndaj urdhrit të presidentit rus Vladimir Putin për të sulmuar Ukrainën.